Këngëtarja, Nora i Strefe, ka dhënë një lajm të mirë për fansat e muzikës të saj. Shumë shpejt, Nora i Strefe do të vijë me diçka shumë të madhe. Në llogarinë e saj në Instagram, Nora i Strefi ka treguar se kënga e mban titullin Më mungon. Vjen së shpejti, Më mungon. Ka shkruar këngëtarja krahas fotografisë shkrepur gjatë gjërimeve të videoklipit. Kujtojmë se kënga Ai Karamba mbetit projekti fundit muzikor nga Nora i Strefi në bashkëpunim me këngëtaren Melinda Ademi dhe reperin Gjeko. Kënga ka arritur mbi 19 klikime në YouTube.